Pas ditën e sejintës, ka rënë zjarë në zonën trofike të Sheqerasit. Sipas informacioneve, mësohet se janë ndjekur rreth 7 hektar grur, ndërsa fatmirësisht ka shpëtuar nga zjarri pjesa tjetër me sipërfaqe më shumë të madhe të grurit. Zjarri është përhapur me shpejtësi në tokat e mbjella, duke ndjekur kështu një pjesë të konsiderueshme të tyre. Banorët e zonës, por edhe zjarrfiksit, kanë arritur të shuajnë shpejt zjarrin e rënë, duke evituar dëmin që mund shkaktonte në sipërfaqe të mëdha me grur. Edhe policia ka qenë në zonë, por ende nuk është përcaktuar shkaku i këtij zjarri, edhe pse sipas specialistëve torfa digjet në vetvete nga nxehtësia dhe temperaturat e larta.